Hajde. Kështu keshëm. Come here. E kemi hapur këtë lokalin sot. Se edhe. Po, sot. Falas, po, ha sa dush. Ke djath, ke ujë, ke BBC2, ke kafe. Zgjidhe vetë tani, djathi këtu, kafja këtu, uji këtu. Faleminderit shumë. Kemi pak mbeturina apo? Kemi këtu në përqafa urime kjo. Eja të takoj me pronarin. 7 metra Eja larg. të takoj me pronarin. Ja, pronari. Pronari. Po, pronari, ja. Hola. Na i na punëtor. Pronarin e përqafoj direkt, pronarin se përqafoj. A i keni pa ato TikTokat që janë e një pronarin dhe më shku muj. Do hajmë buk. Po, kismet. Kismet? Qa ma... Kismeti jo nesër ose sot Dron. për pak minutë. Jo, Po, me po, dron është bërlogë të të hec pak dron. Nuk ka bu me një dron. Na u ka mo me një dron. E hongra unë se kishe buk. O çudita. Po kanë Keshtu çudita, thu kush e ka hangër djathin. Ama nulqinakën ma do në zemër. Erdha. Erdha, kjo dhoma rrëfimit. Mrapa, çka ndodh? Del pule çmendur. Brikena, rregullo mikrofonin. Në vam që sa. Lipina? Lipi glossi? Ua, burr. Që ka Gimbo? Gimbo, Pse? Gimbo është i mërzitur. Qysh pse? Duhesh me ditë, unë po shkoj atje. Afroju. Ditën e mirë. Që ke Gimbo? Që ke? Kurgja. Jemi mërzitur. Me? Me vetën. Pse? Se që ashtu? Që ashtu s'është përgjigje. Se jam pishman. Pishman? Për që Pse? Që ashtu? Afrohesh do dhe më vion. Jam pishman me vetën. Për? Për pedenti pse. Që kjo është? Të kuptoj po nesër nëse do të shpjegohesh në Po gjatë. ti pedent që ka më Edhe pedent për çka jam nervoz. Pishman për çfarë? Për çfarë farë gjestin tan. Ah, okej. Tash të për gjithë sjelljet e tua. Nashta edhe për sjelljet. Pse? You regret something. E di pishmani për diçka. Po, Për? për çato që e bona. Kë? Këtu, Po. në rregull, marra vesh. Mendova se për gjithë sjelljen tënde. Tash, mos e kra pishmani se e tregu më i mirë se duhet. Po, Tash, unë kur gjë nuk jam tregu i mirë, unë jam më i mirë se të tregon. mos i bi pishmanit edhe vetëm se ma carove. Se është më e bukur kur ndodh në mënyrë organike nga unë dhe nga ti. Nuk ka nevojë njerëzit të thonë vidhja, vidhja, puta të I jo, di unë atë pjesë, Selin, po. Nuk e bona në matë qëllim. Okej, në rregull. Do prandaj u mërzita se nuk ka nevojë. Për sa kohë unë rri me ty, edhe të tjerë edhe të tjerë, tregon që